Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, riflasim edhe një herë për ngjarjen e rëndë që është shënuar pas mesnatës në orën 1 të mëngjesit rreth kësaj ore, një aksident i rëndë i cili ka ndodhur në aksin e vjetër rrugor në Bërzhit. I ka marrë jetën dy vajzave të moshës të 17 vjeçare. Aksidenti ka ndodhur, siç e thash, në orët e para të mëngjesit, pra pas mesnatë, ora 1 e mëngjesit, ndërsa automjeti që është përfshirë në këtë aksident drejtohej nga një 18 vjeçar me iniciale FSH, 18 vjeç, pa patent. Policia në njoftimin e saj thot se shkak për aksidentin është bërë lagështira në rrugë, për pasoj mjeti ka dal nga rruga, ka shkaktuar vdekjen e dy prej pasagjereve që ndodheshin në mjet. Dy vajza me iniciale DT 17 vjeç dhe SS 17 vjeçe, drejtuesi i automjetit me iniciale FSH bashkë me dy pasagjerët e tjera OM 14 vjeçe dhe LM 14 vjeçe ndodhen në spitalin e traumës nën kujdesin mjedisor, ndërkohë që grupi jetimor ndodhet në vend ngjarje. Sipas disa informacioneve që siguron kolegja Doriana Bezat, të miturit kanë qenë duke festuar në një restorant të kësaj zone, zonës së Bërzhitës, ditëlindjen e shoqes së tyre, një prej të plagosurave në këtë rast që është vajza LM, e cila ndodhet e dëmtuar në spital. Ata kanë mbërritur pranë restorantit me një makinë me targa AA044LN dhe pasi kanë darkuar, kanë lëvizur sërisht dhe në rrugës sipër kanë humbur kontrollin, është përplasur makina me bordurat dhe pemët që gjendeshin në anë. Shikoni edhe pamjet e makinës së dëmtuar, po edhe vendit të ngjarjes. Drejtuesi i mjetit, 18 vjeçari, ishte pa patent, siç siguron informacion kolegja Bezat, dhe ja kishte marrë pa leje makinën babait të tij për të shkuar në këtë ditëlindje. Madje siç raporton kolegja Bezat, pas aksidentit, drejtuesi i mjetit ka dal nga makina, është larguar disa metra larg saj dhe aty ka humbur ndjenjat, ai momentalisht ndodhet në gjendje shoku. Kolegu im Erion Skëndaj ndërkohë ndodhet në vend ngjarje tani dhe na tregon të gjithë dinamikën e kësaj ngjarje të rëndë, e cila për fat keq ka prodhuar dy viktima, dy vajza në moshë fare të re, vetëm 17 vjeçe, kanë humbur jetën si pasoj e këti aksidenti që është të shënuar rreth orës 1 të mëngjesit, pra pas mesnate. Erion, për shëndetje. Tabela që shënjon fundin e Bërzhitës. Pra jemi aktualisht në rrugën e vjetër të Tiranë Elbasan, në afërsi të fshatit Bërzhit, ka disa lokale e këtu, pranë. Personat nën moshën 18 vjeç që udhtonin në automjet kanë qenë, besoj, me shpejtësi të lartë sepse duken gjurmët në rrugë. Atëherë, kjo ka qenë, kjo është rruga. Rreth orës 1 të natës automjeti ka qenë me shpejtësi dhe ndoshta edhe nga prezenca peje të madhe e ujit në rrugë që sikundër shikohet. Në këtë vend këtu ka humbur kontrollin. Do t'ju dëshmoj edhe ku janë gjurmët e rrotës automjetit, pra ku ka shkelur goma e parë automjetit në krahun e majt, duket këtu. Po. Po shkau kundërt. Është shkau kundërt i korsisë, nëse nuk e bëhem. Pikrisht, ka dalë në krahun e kundërt, ka rrëshkitur, ka rrëshkitur, besoj se ka humbur kontrollin sepse ky është një automjet që ka pak automjete, domethënë lëvizshmëri, është përplasur. Një Alfa Romeo duket nga pamjet, nuk e di sa e sakt jam. Një automjet tip Alfa Romeo. Pikrisht. Dhe në pasi është përplasur këtu, është përmbysur dhe është përplasur në anën tjetër të rrugës me një pish. Këtu është ndaluar automjeti. Pra, e shikoni, është rreth 100 metra afërsisht, 80 metra që automjeti ka përshkruar duke u përplasur sa në njërën anë në bankin të rrugës në anën tjetër. Prezenca në e ujt në rrugë është e qartë, tani më shiu ka ndaluar, por rreth 20 minuta më parë këtu bine një shi shumë i rëmbyer dhe mendojmë se tjil ka qenë situata e qarkullimit edhe në orët e natës, pra rreth orës një të natës kur dhe ka ndodhur aksidenti. Nërkoj që po të shikoni automjetet,
që lëvizin në të rrugë, edhe pse të pakta, e kanë shumë të vështirë të ecin për shkak të prezencës së madhe të ujit në asfalt, pra mbi karrexhat. Dhe kjo mendohet se mund të jetë një nga shkaqet që ka çuar në humbjen e kontrollit të shoferit, i cili ka lënë kursin e vet, ka humbur kontrollin, ka dalë në kursin tjetër dhe fillimisht është përplasur me pjesën e bankinës sensore, pra pjesën e kanalit, pasi është përplasur me një nga shtyllat e ndriçimit, ka humbur totalisht kontrollin, makina duhet jetë përmbysur dhe ashtu e përmbysur është përplasur në anën tjetër me temë dekorative të një restoranti ku është ndalur përfundimisht dhe nuk ka shkuar më tutje. Pra duhet të ketë qenë një përplasje shumë brutale, sepse ka patur disa momente të përplasjes fillimisht me një pemë, me shtyllën dhe më pas me një pemë dekorative. Kjo është e gjithë dinamika këtu, automjetet janë larguar sepse kemi disa orë tani më që nga ngjarja, ndaj disa orë nga ngjarja dhe tani nuk është se kemi gjurmë të automjetit përveç se një pjesë të maskarinës së automjetit të ndërkohë që fatkeqësisht dy viktimat tani më 17 vjeçar kanë ndruar jetë dhe fotot e tyre që ndrojnë në këtë shtyllë. Kjo është situata, është një rrugë që ka kohë që është braktisur, le themi, nga mirat e automjeteve që përshkojnë distancën nga Tirana në Elbasan, përdoret kryesisht vetëm për banorët e fshatrave që mbetën jashtë autostradës, të cilët për të vajtur në shtëpi duhet përshkojnë pikërisht rrugën e vjetër Tirana në Elbasan. Dhe për i vërtetës rruga nuk është se ka fluks automjetesh apo dëndësi të qarkullimit rrugor, është një rrugë me intensitet të ulët, por duket se shpejtësia dhe pikërisht ajo që thash, prezenca e madhe e ujit në rrugë, që sikundër shikohet në sy të lirë tani më edhe pse ka mbaruar shiu, tu rrjedh uji si mini prua mes asfaltit, duhet të jetë një nga shkaqet që ka çuar në humbjen e kontrollit të automjetit dhe përpasoi daljen e tij për plasjen fillimisht me bankinën në krahun e majtë dhe më pas në atë të krahut gjatë dhe me humbjen e dy jetëve. Çfarë thot ndërkohë grupi hetimor i cili mbërriti në vend ngjarje për të analizuar gjithçka që ndodhi, veç shpejtësisë te normave të lejuara, favorizuar edhe nga lagështira e madhe në rrugë, rreshjet e shiut që mbizotronin në ato orë kur ka ndodhur aksidenti në vend. Drejtuesi i mjetit ka patur, ka qenë i dehur, pra është vënë re, është bërë një analizë kësaj natyre nëse ka qenë i alkolizuar apo jo? Nuk kemi një informacion të tillë, pra ne nuk e disponojmë ende një informacion të tillë sepse është ende herët. Ndoshta këto do t'i marrim informacionen pasi hetimit përfundoi, pra të ketë një informacion paraprak policia dhe të ketë bërë dhe matjet e alkoolit të drejtuesit të automjetit, të cilët ndodhen tani në spital. Por fakti që ata po vinin nga një fest, mundet edhe që ketë ndodhur edhe kështu, pra që drejtuesi i automjetit ketë konsumuar alkool, por këtë nuk mund ta themi, pra që kosa nuk janë shprehur institucionet nëse ka patur apo jo. Nuk dim gjithashtu besoj edhe nëse kanë patur rripin e sigurimit apo jo në momentin kur është shënuar ky aksident të gjithë të makinë. Atëherë par atë çka ka psuar makina, pra par pasojën pas aksidentit, me rrip ose jo, aksidenti ka qenë shumë brutal dhe përplasja ka qenë disa fishe, ka qenë e pjesa vallore e automjetit ka qenë e shtypur, kështu që nuk di se sa rripi do t'i kishte shpëtuar jetët e humbura në një aksident tillë. Gjithsesi janë ekspertë sigurisë rrugore, ekspertë që merren me aksidentet ata që do t'japin ndoshta edhe një shpjegim nëse rripi në tilla situata. Do të kishte shpëtuar jetën ndoshta të 2-17 vjeçareve që nuk e dim edhe se ku kanë qenë të ulura në makinë.
Absolutisht. Tani, imaginoni, do të thënë, humbja e kontrollit të automjetit duhet të ketë ndodhur rreth 50 metra më përpara se sa vendi ku ndodhemi. Ktu ne shohim gjurmën e prekjes së rrotës majt në bankinën e kundërt, pra në krahun e kundërt të qarkullimit të automjeteve. Pra, humbja e kontrollit duhet të ketë ndodhur shumë më përpara, por për shkak të shiut edhe gjurmët në asfalt nuk është se janë të qarta për të krijuar një ide se ku ka filluar devijimi dhe ku është vetëm pikën fundore dim se ku ka ndaluar përfundimisht automjeti dhe nuk është sfostuar më pasi është përmbysur. Sa larg nga vendi ku ata kanë qenë duke festuar, është vendi ku është shënuar aksidenti, Erjon? Atëherë ne kemi matur nuk është më shumë se 200 metra. 200-300 metra distancë është një restorant në të njëjtin krah ku edhe ka përfunduar automjeti. Pra janë është një varg restorante që ndodhen këtu dhe janë shumë të njohur për ushqime tradicionale dhe besoj se nuk është më shumë se 200-300 metra me sy të lirë dallohet, domethënë që është nuk dim a ka patur kohë që të shtoj shpejtësinë deri në këtë pikë. Pra në kaq pak distancë të ndodh ky aksident. Një aksident i cili për fat të keq prodhoi dy viktima, dy vajza në moshë fare të re 17 vjeçe, njoftimet për vdekjen e tyre i pam pak më parë janë dy 17 vjeçaret Denada Tarja dhe Suada Serani, të cilat për fat keq kanë humbur jetën në këtë aksident të rënd automobilistik që është të shënuar rreth orës 1 të mëngjesit të kësaj të diele në zonën e njohur si zona e Bërzhitës. Të gjithë këta adoleshent kanë qënë duke festuar ditëlindjen e një vajze 14 vjeçare me iniciale LM, e cila ka mbetur e lënduar si pasojë e këtij aksidenti dhe kanë qënë duke u kthyer për në shtëpi në momentin kur është shënuar kjo ngjarje e rëndë. Makina që shikoni, një Alfa Romeo, ka humbur kontrollin duke u përplasur në mënyrë krejtësisht brutale, siç e përmendi kolegu Skëndaj, duke i marrë jetën 17 vjeçareve e duke plagosur 3 të tjerë. Drejtuesi i mjetit, një 18 vjeçar pa patent, mësojmë të ketë marrë pa leje makinën nga babai i tij për të shkuar në këtë fest. Kur është shënuar kjo ngjarje e rëndë, mësojmë gjithmonë nga informacionet që disponon kolegja Doriana Bezat, ai ka mundur të dalë nga makina dhe të largohet disa metra larg vendit të ngjarjes, po më pas ka pësuar një gjendje të fikti dhe në këto momente që flasim ai është në gjendje shoku. Kolegu Skëndaj na përcolli live të gjithë dinamikën e kësaj ngjarje të rëndë, e cila kujtoi edhe një herë i ka marrë jetën 17 vjeçareve, një moshë fare të re, Denada Tarja dhe Suada Serani. Erjon, nëse ju s'do të kishit gjë tjetër për shtuar, unë do t'ju falenderoja për të komunikim që patëm së bashku tek përcollëm tek publiku detajet e një ngjarje të rëndë. Atëherë, ajo që mund të them është vetëm një apel për gjithë drejtuesit e automjeteve, sepse rreth 30 minuta më parë në gjithë aksin nga këtu ku jemi deri në hyrje të Tiranës binë një shi shumë i rrëmbyer dhe realisht qarkullimi ishte gati i rrezikshëm. Pra në të tilla situata e mirash edhe të mos lëvizet, jo më me shpejtësi, por pse jo të ndalohet në dy anët e rrugës ku dhe shoferët mund të ndodhen edhe ti limitojnë lëvizjet kur ka shi të rrëmbyshëm, sepse realisht bëhet një situatë kaotike në rrugë dhe nga momenti në moment kushdo mund të rrezikojë jetën. E vërtet, keni shumë të drejtë. Ju bëtë shumë mirë që e bëtë këtë apel në fund të këti komunikimi që patëm së bashku. Jam e sigur që sajrë që ndodhë një ngjarje rëndë, të gjithë tronditën, të gjithë ndalojnë për një qast vrapin e përditshmërisë të tyre edhe reflektojnë. Uroj që të reflektojnë sa më shumë këtej etutje të gjithë shqiptarët. Faleminderit, Erjon. Faleminderit juve. Ky ishte lajmi i fundit.